Zjarri për ditën e kësaj të martë kishte përfshirë edhe një sipërfaqe mali në malin e that të Pogradecit. Flakët kishin marrë drejtimin e një sinori të caktuar, ndërsa shuarja e tyre është e vështirë për të ndryrë nga toka, pasi flakët ndodhen në maj të malit të that. Vjon zjarri në fshatin Mançurisht në kufi me fshatin Gollobord, ka rënë prej flakëve tokat bujqësore. Banorët e alarmuar për shkak të frikës se zjarri mund të përhapet dhe të rrezikojë banesat e tyre, janë dhënë veprim. Drejt vendit të ngjarjes është nisur edhe zjarrfiksja, por dhe policia.